Italian Antonio Tajani dhe Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë Elisa Spiropali. Marrëveshje ndërqeveritare në lidhje me koncesionin e një huaje ndihme për mbështetjen e krijimit të një sistemi të mbrojtjes civile shqiptare e shkëmbejnë zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme të Republikës së Italisë Antonio Tajani dhe ministri i mbrojtjes i Republikës së Shqipërisë Piro Vengu. Marrëveshje ekzekutive për nismën kundrejt përforcimit të aftësive të mbrojtjes civile në Shqipëri e shkëmbejnë zëvendës kryeministri dhe njëherësh ministri i punëve të jashtme dhe kooperacionit të Republikës së Italisë Antonio Tajani dhe ministri i mbrojtjes i Republikës së Shqipërisë Piro Vengu. Marrëveshje për realizimin e projektit në mbështetje të neonatologjisë në mbrojtje të fëmijëve dhe nënave e shkëmbejnë zëvendës kryeministri dhe njëherësh ministri i punëve të jashtme dhe kooperacionit të Republikës së Italisë Antonio Tajani dhe Ministria e Shëndetit dhe Mbrojtjes Sociale të Republikës së Shqipërisë Evis Sala. Marrëveshje për bashkëpunimin ndjes memorandim mirëkuptimi operativ kundër trafikut të drogës e shkëmbejnë Zoti Matteo Piantedosi dhe Ministria e Punëve të Brendshme të Republikës së Shqipërisë Albana Koçiu. Marrëveshje për bashkëpunimin në sektorin e mbrojtjes e shkëmbejnë Ministri i Mbrojtjes i Republikës së Italisë Guido Crosetto dhe Ministri i Mbrojtjes i Republikës së Shqipërisë Piro Vengu. Memorandum mirëkuptimi mes Fondacionit Maxi, Muzeu Kombëtar i Arteve i shekullit të 21 dhe Galeria e Kombëtare e Arteve e Republikës së Shqipërisë e shkëmbejnë Ministri i Kulturës i Republikës së Italisë Alessandro Giulli dhe Ministri i Kulturës dhe Turizmit dhe Sportit të Republikës së Shqipërisë Blendi Gonxhia. Protokoll mirëkuptimi për bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes civile e shkëmbejnë Ministri për Mbrojtjen Civile dhe Politikat për Detin të Republikës së Italisë Sebastiano Musumeci dhe Ministri i Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë Piro Vengu. Marrëveshje teknike për dorëzimin e 2 motovedetave të Guardia Costiera Italiane për forcën detare bregdetare shqiptare e shkëmbejnë Komandati i Përgjithshëm i Kapitanerive të Portit dhe Rojes Bregdetare Admiral Sergio Aljardo dhe Komandanti i Forcës Detare Bregdetare Adnan Agastra.
Deklarat mirëkuptimi mes Departamentit të Mbrojtjes Civile Italiane të Presidencës Këshillit të Ministrave të Italisë dhe Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile Shqiptare dhe Agjencisë Italiane për Bashkëpunim dhe Zhvillim Zyra e Tiranës. E shkëmbejnë atë kreu i Departamentit të Mbrojtjes Civile pranë Kryeministrisë Italisë Fabio Siciliano, drejtori i Agjencisë Kombëtare për Mbrojtjen Civile Shqiptare Haki Çako. Marrëveshje financiare mes Kassa Depoziti e Prestiti, SPA dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për përmirësimin e rrjetit të transmetimit të energjisë elektrike në Shqipërinë Veriore pas tërmetit të vitit 2019. E shkëmbejnë atë administratori deleguar i Kassa Depoziti e Prestiti, zoti Sana Pieko, dhe zëvendës kryeministre dhe Ministre e Energjisë dhe Infrastrukturave të Republikës së Shqipërisë Belinda Balluku. Memorandum mirëkuptimi mes Kassa Depoziti e Prestiti, SPA dhe Ministria e Financave të Republikës së Shqipërisë. E shkëmbejnë administratori deleguar i Kassa Depoziti e Prestiti Dario Scannapieko dhe Ministri i Financave të Republikës së Shqipërisë Petrit Malaj. Memorandum mirëkuptimi mes Simest SPA dhe Agjencisë për Zhvillimin e Investimeve Shqiptare AIDA. E shkëmbejnë administratori deleguar i Simest Gino Corradini D'Arienzo, drejtore e përgjithshme e AIDës Laura Plaku Saro. Memorandum mirëkuptimi mes Fincantieri dhe Kajo, marrëveshje memorandum përpara krijimit të një joint ventures për punimet në kantieret e Pashalimanit. E shkëmbejnë administratori deleguar i Fincantieri per Roberto Dolgero dhe administratori deleguar i Kajo Ardi Veliu. Memorandum mirëkuptimi mes Leonardo SPA dhe Kajo. E shkëmbejnë administratori deleguar i Leonardo Roberto Cingolani, administratori deleguar i Kajo Ardi Veliu. La cerimonia è conclusa. Ceremonia përfundon këtu.